Dy vëllezërit Daniel dhe Mikel Hoxha prej 13 vitesh nga kthimi në vendlindjen e tyre në fshatin Suk 2 në Roskovec, kanë nisur ngritjen e serave dhe kultivimin e perimeve, duke vjuar edhe sot. Danieli tregon se këtë biznes e kanë nisur fyllimisht me ngritjen e një sere prej 1.5 dynymësh dhe sot në sajt të punës dhe përfitimeve kanë arritur në mbi 1.5 hektar sera me perime ku kultivojnë kryesisht tranguj domate, të cilat eksportohen në vendet e rajonit, Europë dhe deri në vendet baltike. Ky vit, thot Danieli, ka qenë më i mirë nga viti i kaluar jo vetëm për rritjen e prodhimit, çmimet e tregut, por edhe për grumbullimin dhe shitjen për eksport. Para 13 vjetësh ka ardhur vllai, domethënë se ka qenë emigrant. Kemi bërë 1,5 serë prodhimi dhe aktualisht kemi 1 hektar serë prodhimi të fidanit. Kemi edhe 27 dylim, domethënë që janë mbjella prodhimi, të cilat më të shumta i kemi me qira. Tregu si vjet ka shkuar mirë. Neve aktualisht po punojmë me trangullin, kemi mbjellë edhe në fush sharqi. Me domethënë të mbuluar dhe presim edhe andej. Shpresojmë që të dalim pak më shpejt. Sot, këtu bashkë me serat e tjera, mund të jenë 27-28 punëtor. Po, sezonal, po, do më thënë, unë i kam hapër shumë, do më thënë, punë dhe gati mba gjithë kohës. Por kësa iniciative janë bashkuar dhe fermer të tjerë në këtë zonë, duke ngritur një kooperacion. Fermeri Fation Çepele, po nga kjo zonë e Sukut 2 në Roskovec, shprehet se dhe i ka ngritur sera gati 1 hektar dhe ky bashkim i ka mundësuar edhe një treg të sigurt grumbullimi dhe shitjeje. Jemi një grup fermerësh që punojmë me këto produktet. Produktet jemi të kënaqur si edhe në çmimi. Produktet tona shkojnë në Europë, në Ballkan, kudo që kemi kërkesa. Nuk ja dalim dot me këtë sipërfaqe që kemi. Kemi gojja sipërfaqe trangull si pa dhe vetëm parë. Edhe fermerët e tjerë punojnë mirë, po na duhet më. Në bashkinë Roskovecit janë 250 hektar sera diellore dhe 12 pika grumbullimi të fruta perimeve. Sasia e perimeve që prodhohet në sera është 12.000 tonë në vit dhe kjo sasi rreth 75 deri në 75%, avërsisht 8.500 tonë, shkon për eksport në vendet e Ballkanit dhe Europës, ndërsa pjesa tjetër shkon për konsum në tregun vendas.